Po. pika fillestare. Qasja ndaj sektor të sigurisë duhet jetë partijake, duhet jetë komptare, dhe tju, duhet jetë strukturore, nuk gudzohet ma që të lejohet qeveria të marë vendime populiste ka shi sektorit të sigurisë dhe mbrojtjes. Sepse, sektori të sigurisë dhe mbrojtjes është sektor që nga përkonë gjithve, pa cilin së mundet me egzistuar Republika Kosovës dhe pa cilin së kemi të ardhme. Pra ndaj, nëse një pikë duhet të jetë pik unifiku se ku gjithë munda me duhe me tullimin në trejez, duhet të jetë kjo pik. Shpresoj që rekomandimet që kemi dhonë qeverisë Republikës Kosovës, lidhur me sfidat që kemi gjithë brenda dokumentet, disa për e tyre më kyqe, dhe rekomandimet konkrete që kemi dhonë se se duhet të qasën uh, ridraftimit të këti dokumenti transisë strategike, tutje, do të merën parasysh. Aty do të ashohim shumë qartë nëse qeveria me dëvërtet ka ko qasje komtare, ka shi sektorit të sigurisë, apo do të vazhdoj të kjetë qasje të ngusht partijake, e agenda populiste. Te kjo qështja, do të të e sigurisë dhe mbrojtjes, pa të fokusin më të madhe ka ushtria dhe një qështje që do doja ta prekja është se sa janë reale dëshirat për përshpejtim të procesit për antarësim në NATO. Pasi kërkesa tona vinë tani më të shtuara kanë qenë të vazhdueshme si rjedhoj e orientimit që e kemi si vend, por dhe NATO ka kriterit e veta që nuk i te i kalon për tja bërë qefin një pale që interesuat për t'u antarësuar. Në basë të gjendjes reale, sa mund të përafrohet, përshpejtohet, gjithë procesi që është thënë se nga momenti votimit të transformimit të fsk në ushtri, është para parë që tjetë dyku 10 vjetë për të arritur atë pikun e profesionalizmit dhe funksionimit për të qenë antar standardi nato Përveç që është teknike, që mund t'jene halonë procese sipër, problemi Kosovës për andarsim në NATO nuk është ushtria. Ushtria jonë, veç ka rritë kapacitetit plota operacionale fillimisht në 2013-ën, dhe i ka e, është përputh me disa standarde, dhe tash përpunën e standarde të radhës, ka shi misioni të ri që ka, të cila do të përmbushen në, si pas planin zhvillimor dhe djeqar, nëse punohet ashtu si duhet. Me gjitha ato problemi për antarësim në NATO nuk që ndrën të ushtria. Ne kemi ushtri e cila e ka të ardhme në NATO. E, problemi i antarësimit në NATO ka të bëj shumë më shumë me vendet mos njëse. është problem politik, problem të cilët kanë mujtë me ndihmu në drejtimin pozitiv qeveria, si kur të kishtë trajtu diplomacin në mënyrën e duhur, si kur që kish pos vizion se si trajtohen mardhonjët e jashtë me si duhet karshi partnerve strategik në ato se kështu me rrath, si kur mos kishim mbet me mujtë të to, të, të tërë uh, pa ambasador në vend dhe kyqe, uh, ndo është ta një procesit tjil do të ishte në tjë, të pra, një stad tjetër. Asë në kohën kërë keni një qeveris ju dhe të tjeret, pra, në farë është një... po flasin për progresin, nuk po flasin... Një bagaj një mos njohëvjeve i bortur nga qeveria në qeveri. Me gjitha to, uh, ideja është që Ideja është të kitë progres, e ju regres, ndërsa me qeverinë aktuali kemi pos regres në fushën e diplomacisë. Dhe fushëa diplomacisë, mande, ndikon edhe në, në mbrojtjën e vendet, ndikon edhe në, në, në mundësi në vendet për...